Zoti Deliu, si e patë barazimin e Elbasanit mbrëmë? Për mendimin tim, qe një barazim i merituar. Jo se du të them për sa i përket Elbasanit që jam elbasanas apo ish futbollist i atij ekipi. Por e them me bindje që Elbasani dje, pavarësisht që e pësoi golin që në minutat e para, dite të reagonte, dite të ndryshonte, dite ta kthente lojën në anën e vet dhe arriti të barazojë me meritë. Loja arriti e tillë që edhe mund ta fitonte me raste që vishin apo edhe mund të humbte. Megjithatë, Elbasani dje tregoi që ka vlera të një ekipi që është me gjithmonë pretendent për të qenë finalist në Kupën e Shqipërisë. Po si e sheh garën për titullin kampion, duhet besoj tani Elbasani të japë? Elbasani ka që fillim kampionatit që beson. Edhe po ta shikojmë, këto tre ekipet e para, para fut pastaj edhe Partizani apo Dinamo. Po këto tre ekipet e para, Vllaznia, Egnatia dhe Elbasani, kanë qenë në garë që në fillim kampionatit. Dhe kjo tregon që ecuria e Elbasanit, apo edhe ekipi i Elbasanit, është në një ekip, jo vetëm, s'mund të themi ma që është një ekip që është pjesëtar i Superligës Shqiptare, po themi që është pretendent për të dyja kompeticionet që ka ky kampionat, pra Kupa dhe kampionati. Tani, Elbasani pothuajse 90% është pjesë e kaçës parë të kampionatit. Kjo do të thotë që në kaçën e parë me pikët ashtu siç janë, me pak kujdes, me pak përkushtim po edhe fat, ne mund të jemi edhe kampion, por mund të jemi edhe fitues të Kupës së Republikës. Unë kam bindjen sepse në kaçë them që jemi patjetër, edhe Elbasani në vitin që vjen ne të kemi kënaqësinë të shikojmë edhe në Europë. Kërkon ndeshja e radhës me Partizanin Elbasan, si e prisni? Është me gjithë ndeshje fort, sepse Elbasani në tetëqe, pra të Kupës së Shqipërisë, tregoi që këtu humbi 1-0, atje fitoi 3-1 dhe arriti të kualifikohesh për në kaçe. Kjo tregon që Elbasani nuk njeh ma faktorin fush, pra luhet mbrenda apo jashtë. Elbasani me gjithmonë po tregon vlerat e një ekipi që kërkon të përfitojë dhe të fitojë gjithmonë, fal një grupi të jashtëzakonshëm që kanë krijuar ata, fal një grupi tjetër që i udhëheq ata, fal drejtorisë klubit të cilët me gjithmonë kanë bërë një punë të mrekullueshme, sepse nuk është e lehtë të drejtosh një skuadër e cila nga mbrapa vjen një grup njerëzish që janë tifozeria jonë, të cilët edhe flasin dhe bëjnë. Ka dhe njerëz të tjerë që flasin pa e njoh mirë futbollin, kur neve pësum një humbi me Dinamon, 4-1, shpesh herë njerëzit flisin që deri këtu e kemi pas. Pra janë gjëra që ato dinë të reagojnë duke pas dhe me mangësi shumë të mëdha në grup, pra ato kanë ditë të reflektojnë edhe të bëjnë gjëra të bukura. Kështu që unë them me bindje që ndeshja e Partizanit do jetë një ndeshje rivale, ashtu siç kanë treguar këto kohë të fundit. Do jetë ndeshje e fortë, do kërkojnë të dy ekipet të përfitojnë, Elbasani të përfitojë dhe të jetë pothuajse ta sigurojë kaçën, Partizani kërkon që të hyjë në kaçe, pra do jetë një ndeshje për mendimin tim e balancuar, një ndeshje e fortë.